Tre persona mbetën të vdekur pas ditën e së dielës në një atentat në urën e Tapizës, ku atentatorët ende të paidentifikuar qëlluan mbi një makinë në ecje, e cila doli nga rruga dhe shpërtheu në flakë. Dy prej viktimave të identifikuar si Brilant Martinaj dhe Besmir Hoxha u shkrumbuan brenda në makinë, ndërsa policia konfirmoi se viktima e tretë është Diklen Vata. 30 vjeçari arriti të dilte nga makina pasi ajo u përfshi nga flakët, por autorët e krimit e qëlluan nga afër. Pas disa minutash në larushkë jo shumë larg nga vendi i ngjarjes, policia gjeti makinën e atentatorëve në flakë. Brenda makinës tip Volkswagen u gjetën 4 armë, ndërsa nga hetimet rezulton se targat e mjetit ishin vjedhur në Tiranë. Hetuesit dyshojnë se shenjestër e atentatit ishte Brilant Martinaj. 22 vjeçari ishte personi shpallur në kërkim si dyshuar kryesor në vrasjen e ish efektivit të ndërhyrjes së shpejtë Giulio Prela 2 vite më parë. Emri i tij rezulton si dyshuar dhe në vrasjen e ish efektivit të uniformave blu 60 vjeçarit Xhelal Reçi. Ngjarje e ndodhur në qytetin e Laçit më 1 nëntor të vitit të shkuar. Në rekordet e policisë edhe Diklen Vata rezulton i skeduar për shpërndarje kokaine, pasi ishte arrestuar në vitin 2017. Mungesa e kamerave të sigurisë ka bërë që policia të japë dhe 3 milion lek për çdo person që ndihmon hetuesit në identifikimin e atentatorëve.